Një shëmbje masive ndodhi dje në minierën e Munellës duke I kushtuar jetën një minatori punonjësi I turnit në nën tokën e pasur të Pukës. Mësohet se viktima është Gjovalin Prenga, 48 vjeç nga fshati Kimës. Bëhet e ditur se shëmbja ndodhi në katin e 6 të minierës, I cili ndodhet në një thellësi prej 2000 metër. Punonjës të minierës pohuan se një masiv I madh shkëmbor është shëmbur, ndërkohë që grupi hetimor I mbërritur në vendin e ngjarjes. Nga kthyrja momentale ka vlerësuar ngjarjen si aksidentale. Minjera e Munellës pak javë më parë u nënshtrua një inspektimi nga ana e specialistëve të Ministrisë së Industrisë dhe Energjetikës, të cilët vlerësuan brenda parametrave kushtet e punës dhe sigurisë në galeritë e kësaj të fundit. Por pas ngjarjes së një ditë më parë, sindikata e pavarur në Pukë hodhi hije dyshimi mbi specialistët e rishmit, të cilët pak ditë më parë vlerësuan brenda standardeve kushtet e sigurisë në minjerën e Munellës. U erdhi inspektorati prej Tiranës, I ministrisë këtu direkt, ishmi sigurt. Kor vinir, ka bën kontroll dhe ka dalë, ka hedhë firmat që kushtet e minierës janë të rregullta. Ja shinovi sot, unë nuk po jam detaj e pa bën dhe ekspertiza dytë, se si jam shkuar të punës, dhe sot nuk kam koment, por mendoj që unë të punë dash edhe në përrori. Unë nuk kam se si të pëndiri sa të janë specialista dhe kanë hedhë firmen që banë për njësi ligjore. Edhe për këtë rast në qofë sa është mana kësaj, kërkesa ime ka qenë që aty nuk është në regullë, se gjithë punojës të janë në gullë. Lëngorit e nga në rrimë me pështu I zekë, më dalë nga galeria. Në minjerën e Munellës, pas në gjarjes më bërritën sërish specialistët e rishmit, nga të cilët policia pretë raportin për vijimin e mëtejshëm të hetimeve.